marrëveshje me Serbinë. Arben. Katër, ka thonë do të bëj bashkimin me Shqipërinë. Po kur ka Pes, thonë, bre, ka kur ka thonë thonë? Kosova me një herë ko mi pos ushtrinë veri. Ne në tre. Krejt këtu, në fund të dolë me një deklarat, kum, se kum di që kushtetuta e Kosovës nuk peleje ke më bashku me Shqipërinë. Allah hile. Dhe unë kryeministër nuk e ke dita. Në Lezhë. Po, Apo Bytyqi. Ta t'ja japim tash hapësirën Bytyqit, po. Kur flasin për kryeministrin Kurti, se ka thonë këto, ka thonë Në këto, ka detyrë, thonë apo, në këto. detyrë, se u shkarku. Jo, unë veç po Nuk është flas. shkarku, Po qeveria ta është dëgjojmë një. Qeveria Me është detyrë, aktive. se s'është Zoti shkarku. Bytyqi, unë veç po Jo, flas nuk se e shkarkimi i tij. Ti fol ti, Veç çka të keni në bërë? detyrë. Jo, se ka mas të përkohshme dhe ti si avokat duhet ta dish. Ka mas të përkohshme ndaj dekretit. I bie që dekreti nuk është në fuqi, i bie që parlamenti dhe qeveria janë në funksion të plotë. Për mua në detyrë. Pa, mirë, Për të ty në rregull, tash detyrë, ti okej, mund të ajo kesh është mendimi yt, ti Kuer, jep kuer, një kuer, intervistë, tu është në detyrë. Unë po them që është qeveri derisa të mirret vendim, është qeveri, për mua është qeveri. Edhe është presidencë. plot. Po. Edhe derisa të vjen vendimi prej gjykatës kushtetuese. Qeverinë ekzistent. Ato që deshta me thonë, kur kanë thonë më herët, se Kurti këto, këto po e bën, këto po e bën, këto po e bën, këto po e bën, ishte, si themi kështu, tmerrësisht flisnin keq. Tash kur po e bën këto, po e bën këto, pse e boni këto, pse e boni Qëllën këto? për shembull, numëroj Veç një ja sekond. 2 a 3. Unë mendoj që Në funksion të nëse shtetit Kurti veç ja ka 2 a 3 ndryshu, numëroj të lutna. Nëse Kurti ka ndryshu, duhet me u gëzu mëre, shyqyr që ka ndryshu. Po, veç ndryshimin duhet me kohë pozitiv. Sepse e kesh vendos një kryeministër. Jo, mos kish ndryshu, e kishin shpoll tradhtar, e kishin thonë, na ke prish me Amerikën. Shyqyr që ka ndryshu Kurti. Si ndryshoi, Adem si se? ndryshuve Se na ti Mos me Amerikë. kofi ose asmone Amerika kur Gjoma një zyrtar amerikan prej Po, nalë bre, prej është ta 2020 Amerika me kërë ka bërë marrëveshje për shitje tonë. Gjoma një zyrtar Po, amerikan A mund ta dëgjojmë deri në fund, ta mund ta lëmë ta përfundoj njeriu. Marrëveshje për shitje Cilin tonë. nalë se dy me dy për herë s'po Jo, më po gjefta ti po këne pse tre. mos shumë Po ti veç mos fal edhe na okay. Me Po kënë ti ka veç bërë mos fal. marrëveshje, Shumë jo, orë. qeveria e Kosovës sa i përket anëve.